Dueli mes Lazios dhe Napolit u mbyll në një barazim pa gola duke mos dhuruar shumë emocione në Olimpiko. Për të veçuar në këtë takim ishte një kryevepër e Castellanos, i cili dërgoi topin në rjet me një rofishat, por goli u anulua për pozicion jashtë loje. Ndërkohë ky ishte edhe një takim ku Sari dhe Hysaj luanin ndaj ish skuadrës së tyre të Napolit, por trajneri italian edhe në këtë ndeshje vendosi që të mos e aktivizojë për asnjë minutë mbrojtësin shqiptar. Ky vit ka nisur keq për Shkodranin, i cili tashmë duket se ka humbur vendin e titullarit në radhët e kryeqytetasve në Itali.